të dashur miq, këto ditë, sipas kryeministrit Berisha, një nga masat më të rëndësishme që ka marrë qeveria jonë për të përmirësuar disi pasojat e përmbytjes në Shkodër, ka qenë edhe dërgimi në ato zona e një grupi psikologësh. Dhe kuptohet kësaj nisme të qeverisë tonë i është përgjigjur menjëherë psikologu jonë, tyryryry, nëse ju kujtohet. Ne menjëherë tani do të lidhemi drejt për së drejti me Shkodrën për të parë më nga afër se sa efektive është puna e tij atje. I ndjekim. I goce që po bën, mos u bën ti pishman, Kala uje, kala kodër, hajde, hajde, nusem Shkodër. Me shë me ardhë nusem Shkodër, me, vesh me ardhë, vesh me ardhë me skafe me helikopter tash, me. No, e në, bu, bu, shef, ftoftë, në, mos, s'na kanë pru, më, as një nim, s'na kanë pru, më, na kanë harru, më, jemi, jem të vdek ftohtit, më, o, ishalla, po në hyp në i krap, një të më shpi. Hyp në i krap, hyp në i krap, një, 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 Ua, mërdhif, në më mërdhif. Po, interesante, djalosh, afro, afro. Po, nëse e keni krop një ti për... Ashtu, a, shumë mira, djalosh, ty, ry, ry. Këtu qënka shumë bukur, qënka ty, ry, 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 ry. Po, po, shumë mirë, shumë mirë. Lene mërë mos i fol se po na hudhet në qafe po na myt. E mërë ki gogolot mërë, wër dumbo, wër dumbo. Po, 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 më thuaj. Ma, ma thoni, djema, djema, më thoni, si jeni, si jeni, po, si jeni, flas, sot, sot, si, si jeni, si jeni. Po, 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 shumë mirë, shumë. Më mërë, ku, kur ke dalë prej spitalit, mërë? Po, unë isha në spital që thua ti djalosh, po u largova dhe erdha me vrap këtu vullnetarisht që t'ju ndihmoj të shikoj si i keni nevojat. Ja ti, ti djalosh si i ke nevojat. Nevojat tona i ka marrë lumi, mërë. Ah, interesante. Interesante. Ja, ja, tash, ta shënojmë të... Po ti pas kanë bo gabim si të pas kanë nxjerrë prej spitalit këtë kohë të keqe, mërë. Po, po. Mërë, ne na mytë, se na mytë, mërë, po ti shteshë si erdhe të i mytë, me, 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 na. A, mo, a, a, mo, mor djalë, mo, mor djalë. Juve nuk jeni mbytur. Juve këtu ju duket sikur jeni mbytur nga, nga përmbytja aty, kupton, djalosh, kupton? Ja, ky djali duket mirë, për shembull, duket mirë ky djali. Mërë, po kush je, mërë? Kush je, mërë? Kush ka bu, mërë? Kush je? Si kush jam? Po pse nuk më njihni ju mua? Jo, mërë, Dumbo, jo. Po jo. Po jo, jo, mor djalë, unë nuk jam Dumbo, unë jam psiko, psiko... Pati, pati, pati. Logu, logu, psi, psikologu, më, më kupton edhe kam ardhur këtu që t'ju ndihmoj juve ty, ry, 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 djalosh. O, ti, ry, ry. Po. Po, më, më thoni, çfarë ndjeni, çfarë ndjeni ndonjë gjë tjetër, për çfarë keni nevojë, më, më, më thuaj, djalosh, për shembull, si, si ndiheni, sepse për shembull, të, për mua, t'ju them të drejtën, ja, ky djaloshi këtu, Më duket si kokra e me me mo e me me e kupton djalosh. Tamam si kokra e me e e kupton. Po si kokra kokra e e misit, më e misit e kam. Jo, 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 mor djalë, jo, kokra e e mo e mollës, e mollës meqë ra fjala mirë bëre mor djalë, mi misër, misër. Futëm kanistër, mos hap, mos hap, mos hap, mos hap. Grurë, djalosh grurë, tyryryryry, tyryryry. Lere mor mos na bën tyryryryry këtu. Dëgjo djalosh, tashi duhet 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 të keni parasysh një gjë. Unë jam psikolog, do t'ju ndihmoj sepse unë këtu kam ardhur për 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 kupton për. Psikolog më po mos ja pat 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 këtu. Urti më. Më thoni çfarë problemesh keni? Çfarë problemesh më? Jem tu menu mos na ke bu nej sas milla, nej batania, nej sak bukë më. Si jem tu mërzit më, kem lagështi më, kem lagështi. Ah, tani e kuptova djalosh, tani e kuptova. A më dumbo. Djalosh. Ma më thuaj. Djalosh. Po. Djalosh. Mirë, dakord, ti qënke mirë, djalosh. Më, më, më thuaj, ti besoj se ke, ke ftohtë. Ah, shumë mirë, djalosh. Po, besoj se je lagur, be, besoj, po, besoj. Oh, lë këto në ondë, më se Po, mytë, po, më. kërkuat edhe miell edhe kështu gjërash. Tani Po, problemi juaj, djalosh, është ky. Më, më dëgjo djalosh me, me kujdes. Mirë, dakord, djalosh. O, më. Juve ju duket sikur është ftohtë. Si më në duket, më? Po, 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 mor djalë, juve ju duket sikur jeni lagur. Si më në duket, Po, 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 mor djalë, kjo është diagnoza. Ju duket sikur keni uri e kështu me, me radhë. Ma kupton, jeni bërë ty ry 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 ry. Po, ty ry ry. Po. Që të thëmë se shërum për thuar, më, kam hurë tikllat e shatis shpejt, më. Po jo, po jo, mor djalë, ankoheni kot, djalosh, ti ke ndonjë problem, besoj, jo, nuk, nuk mos... Po, dakord. Shiko, djalosh. Diagnoza është kjo. Mjafton të shikoni njëherë, shikoni njëherë rreth, rreth e për, për rrotull, djalosh. Shiko sa bukur janë lule delet atje. Ka lule Ma është ujë ta në veni, ma. Jo, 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 të duket sikur ka ujë, po atje ka, ka lule, ka lule, djalosh. Po, tet, ma. Ja, shiko sa bukur atje qingjat se si lodrojnë. Ja, një qingj atje na e bëri me dorë, e pe atë qingjin atje, djalosh. Ah, po, po. Është ujë, më, Po, zheti, po, është po, ujë, po, më. po, ja, ja dhe disa fëmijë atje që po lozin me, me njëri tjetrin, edhe ai djali po i... E, çuni! Çuni! Largohu andej nga gruri! Lëre atë gocë të lozi. A, shiko, shiko Ja, në... thu, më, është ujë, më, Jo, është jo, ujë, jo, më. jo, të, të, të duket sikur ka ujë. Ja, shiko, ata fëmijët atje, po ngren balona me, me ngjyra, shiko sa bukur atje, shiko djalosh, ai, Po, ai ishulli i bukur atje, shiko sa bukur është atje, Qa djalosh. thu, mërë, dumba, qa Po, thu? po. Po është shatia shtëpisë time s'ja përmyt, mërë. A, në, në fakt edhe mua më bëri përshtypje që ne ishull me, me buljera përsipër, po duket ishull i bukur. Ka lule, më kupton, lule? lule, lule, Po, qa- qa dele, lule, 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 A lule. lule që të i thonë, më, qa lule, më, po është tanë veni ujë, më, është ujë, më, jem përmyt, më, dem, Po, po jo, të, të duket sikur je përmbytur. Hajde, A, mo, më, mor gnim, djalë, hajde, gnim. a, mo, mor djalë, e bisedojmë bashkë. Si beson, beson ti djalë që këtu ka lule? A, e shikon? E shikon që ka, ka lule, e, lule, e, lule. Lene më shiko lule, a, këtë me të bo një pyetje, më Po, shëtni, po, më po. shëtni. Tash, a po det me shku me në mbledh ta lule? Në mbledh ta lule. Hajde shka. Hajde më shka. Hajde më shka. Edhe ti mendon që unë të dalë të mbledh lule këtu? A, më, më, mor djem, kam frikë se kjo s'bëhet, unë nuk mund të futem atje se është lagem, është ftohtë, më, më kupton? Ka me të duk më zëtni, ka me të duk. Ja, ja. Ka me të duk. A, a, a. Jo, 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 djema nuk më kuptuat. Është Nuk, nuk, është trena fil shkodrit, më. Është trena fil shkodrit, më. jo, jo. Mbledh ndaj hugardi diku një nesër. Po, jo, jo. A di not, më, a di not. Kush unë? Ti, më, a di No- not, ti, ti. Not unë? Not, më. Jo, në asnjë mënyrë s'di not unë. Po, hudhëri, Po, e, po, e, djem, Po, po, ç'bëni po, kështu, more, e djem? A më. A, a, O, helikopter, O, nima, nima, hudhe mër, hudhe mër një bukë, mër, hudhe mër një bukë, hudhe, shtije mër, shtije mër, ua, hudhe një bukë, mër, hudhe mër një bukë.